Live from Tirana. Live from Tirana. Në studio nuk jam vetëm, kam një mesafire shumë simpatike, jo vetëm nga luku, por edhe nga energjia që po më transmeton. Stera Laknori, kostumografe, skenografe. Hello, hello. Përshëndetje. Vetëm do të afrosh pak me mikrofonin, të lutem. Faleminderit. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Stera, tani për gjithë që nuk e njihni ose që ndoshta nuk po ju vjen ndërmend për momentin, është një ndër kostumografet, le të themi më në momentin sa i përket shtëpisë sonë për Bashkë Digital, dhe jo vetëm. Vetëm prezanto. Po e flas më mirë. Dëshira e madhe për këtë profesion, është ajo që na ka shoqëruar gjithmonë për të qenë sa më punëtor, do doja unë thoja në radhë parë, dhe sa më të përkushtuar për punë. Qoftë kjo në filma, por edhe në televizion shpeshherë. Është i punë pa diskutim shumë e bukur, jo vetëm sepse unë e dua, por është realisht shumë e bukur sepse është impenative, ti je vazhdimisht në krijim të ri. Nga personazhi del në një personazh tjetër dhe është me vërtet shumë e bukur bashkëpunimi me stafin, pjesa shumë e rëndësishme me regjisorin, me producentin, aktorët, me skenografin dhe me shumë pjesë të tjera. Jam shumë emocionuar dhe shumë e lumtur për profesionin tim, por edhe për punët e bukura që po bëhen në Shqipëri, qofshin tonë në kostumografi dhe në skenografi. Duhet thënë që ti je edhe themeluese e Tirana Costume Fest, apo? Po, kjo është një nisëm e imja, mbas shumë vitesh pune. Doja shumë që, sikurse dhe në Evropë, edhe në Shqipëri, të ketë një garderob filmash. Ne e kemi një të tillë, është garderoba shtetërore e Kino Studios, e cila vazhdon akoma të ketë kostume, ka më të ndryshmet, por një periudhë vitesh të caktuara nuk ka funksionuar më dhe nuk ka veshje, si me thënë, të kohëve të sotshme. Dhe unë jam përpjekur shumë për gjatë gjithë këtyre viteve, kam koleksionuar dhe kam mbledhur shumë kostume të ndryshme, të epokave të ndryshme, por edhe të për aktorë, për vajza, për djem, të moshave të ndryshme. Dhe kam krijuar një studio e cila çdo kush lirisht mund të vi në radhë parë për kënaqësi të shohi ose të marrë më qëra apo të ketë veshjen e tij të preferuar. Qofshin këto në tema të ndryshme, pra po themi vitet 20, 30, 40 apo më radh, duke u prirur më shumë edhe nga muzika ose nga mbrëmjet e ndryshme që mund të ofrohen, organizohen. Por edhe filmat e shkurtër, për shumë studentët, kam pasur vitin e kaluar vërtet një qasje shumë të madhe nga ta, sepse çmimet janë realisht shumë ekonomike, dhe në pamundësi për t'i blerë, mbase kostumet është gjithmonë më e volitshme që ti marrësh me qira, dhe lirisht mund të kompletosh një film të shkurtër me garderobën që kam kërkuar. Pra, si më thën, Tirana Costume Fest përpose një ekspozitë ekskluzive, është edhe le të themi një vend që ti mund të dërveprosh me kostumet, mund t'i riapësh jetë në një farë mënyre. Po besoj dhe mund të krijosh të reja, apo të sjellësh të reja. Nëse dikush ka kohë për eventin ku do të shkoj, apo për filmin, apo për projektin që do marri pjesë, lirisht ai parimisht mund të vi, të bëjmë bisedën paraprake se çfarë duam të krijojmë dhe normalisht mund të arrim ta krijojmë gjithashtu edhe nga e para. Stel do të pyes, po do të përgjigjesh pas pak, nëse reklama do të ishte kostum, çfarë ngjyrash do të kishte? Ndjekim opsion publicitare. Virale nga Matteo Romano. Edhe me qënë se vetë titulli më diktoj pytjen që do të bëja, e lam njërë që farë njyre do kishte reklama po tishte kostum? Reklama në ratë të partë duhet në bajë njyre në kuqe, si Digital B, okay. Jonë të dashur, i cili përpichemi, vërtet jemi një staf shumë i malë që përpichemi muaj për muaj që të kemi një prodhim sa më të mirë për të ofruar publikut, po them në aspektin e realizimit një spoti vërtet cilësor, por nga ana tjetër, jemi mësuar gjatë gjikos gjithmonë në spotet të shprehim akoma më gjithshëm dhe më shumë gjitha llojet e ngjyrave, më shumë për ta bërë gazmor dhe për të arritur qëllimet e produktit. Këtë sa më depërtueshëm në farë mënyrë. Edhe për ta përqasur tek gjithë personat që kanë dëshirë ta shohin, shohim sa më shumë ngjyra pse jo. Paktën në një rast ku mund të jemi të lirshëm të shprehim atë. Sa i përket virales, që është kënga që Wizi na qerasi, nëse mund të bëjmë një historik të shkurtër të kinematografisë dhe kostumografisë së filmave shqiptar, cilat mund të jenë disa nga kostumet që vetë Stela, për shembull, si specialiste e fushës, mund t'i quaj si më të famshmit, më dominuesit, ndoshta kostumet që kanë bërë përshtypje tek masa dhe masa apo publiku i gjerë, i mban mend sot e kësaj dite po ashtu ose është afeksionuar më së shumti? Mendoj që mund ta ndajmë në dy etapa, po themi. Filmat që janë bërë përpara, shumë më përpara, pra në kohën e komunizmit kanë qenë vërtet një çastje e një kostumeve më të mira që kishin atyre shqiptarët. Dhe gjithmonë janë parë me shumë vëmendje ose janë parë me shumë ëndje
dhe dëshirë për t'i pasur. Kostumet dhe kostumografët e atyre kohëve kishin mundësi të zgjidhin veshjet më të mira që vinin, qofshin këto edhe nga jashtë, dhe i përdorin nëpër filma, për shkak se një pjesë e madhe e tyre nuk përdoreshin fare në fakt në shoqërinë tonë ato vite. Dhe gjithmonë lakmoheshte apo mbaheshin mend, po them ka qenë një kostum shumë i veçantë i Julka Mujës, një fund i bardhë me pala dhe një bluzë që shkëlqente pak, një bluzë thjesht, po për ato vite ishte shumë e vështirë për të gjendur dhe vazhdimisht kishte kërkesa ose zonje ose zonjuçat dhe pëlqenin në shmasa ose merrni referenca gjithmonë për t'i qepur pasaj më pas. Në fakt po, këtë e kam dëgjuar shpesh, e thon ndoshta prindërit e mi apo shumë moshatar të atyre viteve që osh ne shikoni modelet nga X film dhe donim të t'i qepnim si ato për shkak. Edhe kjo tregon një kulturë shumë të madhe tonën edhe për rrobaqepsit tanë nderuar që vërtet kanë pasponuar shumë. Nuk është se sot nuk funksionon në njëta gjë, ne kemi dhe stilistë shumë të mirë që sigurisht prodhojnë dhe qepin rroba për neve kur na duan nëpër filma për krijuar karaktere. Por sot nga që ti ke mundësi ti gjesh më thjesht edhe në mënyrë më të shumtë nuk bien shumë në sy ose nuk duket më kaq e veçantë sa të dukesh në ato vite. Si funksionon përzjedhja e bazës materiale, edhe këto kostumeve, përpos faktit kur duhen të qepen dhe të kompozohen nga e para në një farë mënyrë. Gjithë puna e parë që neve bëjmë ose fillimi le të themi është leximi i skenarit dhe përcaktimi i personazheve kryesorë. Por kjo bëhet gjithmonë në një bashkëpunim shumë të ngushtë me regjisorin. Për të parë dhe vizionin në cilin ai do ta vendosë gjithë filmin. Dhe normalisht të gjitha repartet e tjera, siç jam unë, kostumeve, skenografia apo propsia, apo të gjithë të tjerë duhet të ndjekim këtë rrugë që regjisori na vendos, si më thonë në fillim. Sigurisht është një punë bashkëpunuese, të gjithë kemi mënyrë për të folur apo për të shprehur veten tonë në krimtarin ton, por fillon nga ai për të na drejtuar, si më thonë, ose për të na dhënë çfarë dëshire ka ai për filmin. Mbasi ne caktojmë personazhet. Fillojnë skicat e para, fillojnë ato mendimet ose propozimet e para për ta krijuar sa më bukur dhe tjetë sa më afër në radhë të parë në funksion të skenave dhe të filmit, që ai tjetë sa më i besueshëm nga publiku më pas. Dhe më pas vazhdon realizimi. Shpesh herë neve dhe i marrim të gatshme për shkak se vjetërsia ose epoka ose vitet na kushtojnë në këtë drejtim, por një pjesë shumë e madhe e tyre edhe bëhen dhe qepen posaçërisht për aktorët. Shikoj, edhe mundet që po themi X dyqana apo X pik grumbullimi mund të ketë pikërisht ato çka ti mund kërkosh për personazhin, ëh, s'ka asgjë të keqe. Sigurisht, neve kemi shumë të tilla në Tiranë, shumë kolegët mia të bashkëpunojmë ngushtë me ta dhe na orientojnë sigurisht sepse kanë vërtet një gamë shumë të gjerë. Po themi kostume edhe të viteve, po themi 97-s ose të 92-shit, sigurisht neve mund të gjejmë këto dyqane second hand le të quajmë, sesa kur i prodhojmë vetë ose sesa në kohët e dyqaneve të sotshme. Mendoj që mund të jenë më aktuale, më të prekshme kanë përshtypjen, se mbarsin janë histori. Janë pak më vitale sigurisht, por çdo gjë thash është shumë e lidhur ngushtë me skenarin, pra me tipologjinë e skenarit ose me ato vitet për të cilat skenari na flet. Është jemi shumë të lidhur me këtë. Sërë të pyes pak okay, ndoshta nuk mund të të pëlqejë si term ose ndoshta nuk është termi i duhur, po cila është zona jote e komfortit në krimtari? Është shumë emocionuese momenti i parë i leximit të skenarit, por gjatë gjithë kohës kur ne mundohemi i krijojmë personazhe dhe pastaj për diçka që vërtet na duhet, ti nuk arrin ta gjesh në Shqipëri dhe aty bëhet një sfidë pastaj për ta krijuar me mundësitë tona ajsa neve kemi ose me element që sta pret mendja që mund të përdorëshim për kostume, por neve përpiqemi vërtet shumë. Mendoj që kjo është zona e komfortit që është e kundërta në fakt, por po them që të shtyn më shumë dhe të vendos më shumë në lojë krijimtarinë tënde dhe ti arrin ta tejkalosh si më thon veten duke ta superosh si më. Po, duke u përpjekur vërtet shumë, domethënë. Serën e kemi natyrë sfiduese. Vjen tani In Your Arms for an Angel nga Topic dhe Robin Schulz, rikthehemi sërish me Stella Laknorin për të folur më gjerë për kostumografin në kinematografin shqiptare. Çfarë do thotë ti je një kostumograf dhe shumë aspekte. Jemi rikthyer live from Tirana në minutat e fundit me Stella Laknorin, kostumografe, skenografe dhe po ashtu themeluese Tirana Costume Fest. Stella, të pyes pak, cili është filmi shqiptar që sipas teje ka skenografin dhe kostumografin më të kuruar? Kjo është një pyetje shumë e vështirë. Unë kam kolegë shumë të përgatitur, cilët gjatë gjithë viteve janë përpjekur shumë të sjellin sa më reale gjithë situatat. Ose jo, mos e ta bëj një ose mund të jetë vërtet, bëj disa që ti mund të le të themi ti në aspekt objektiv dhe profesional mund të thuash po, është i kompletuar si film në çfarë aspekti. Mund të jenë filma të para 90-s, të 90-s, filma të viteve të fundit. Do veçoj disa më të drejtën, nuk mund të dalen tek njëri. Ka shumë regjisorë që u përpoqën shumë pas gjatë gjithë viteve për na sjellë diçka të mirë. Do dalloja liçenin im i madhe Gjergj Xhuvani, Alive-i. Ka qenë një film realisht shumë i mirë nga ana e skenografisë, po edhe nga ana e drejtorit fotografisë, shumë i veçantë. Zana,
nga Antonita Kastrati, një film kosovar, por shqiptar, një të gjë. Dhe nuk e di, ka shumë, vërtet, nuk i ndaj dot. Një film që mua më ka bërë gjithmonë përshtypje ka qenë Koha e Kometës, nuk e di atë kujtohet si film. Sigurisht, Koha e Kometës e Fatmir Shumë Kosit, i veçantë ka qenë. I veçantë, drejtori i fotografisë ka qenë i shkëlqyer. Ka shumë, ke dhe seriale kote të fundit. Patjetër. Do dallojmë edhe snobën ton, dashur. Se bëhem me turp aty. Jo, realisht ka shumë persona dhe që nga producentët por edhe regjisorët, po përpiqemi realisht shumë që të sjellim gjëra sa më cilësore për publikun. Është një kohë në cilën neve arrim shumë mirë të dallojmë kush është e mira dhe e keqja. Absolutisht po. Ke shumë mundësi sot me gjitha rrjetet sociale dhe gjithë këto informacion që neve na vjen të dallojmë dhe realisht po përpiqemi që edhe publiku shqiptar të marrë gjithmonë një prodhim shqiptar shumë të veçantë. Edhe le të themi më të jo të influencuar, se s'më pëlqen si term, po më të drejtuar sa i përket asaj që mund quhet kulturë më komerciale, për mirë, për pak më amerikane, ka përshtypjen më, nuk e di, si pak më këshu në shosë si konsumatorë, për si shikues i filmave dhe serialeve. Ti që je profesioniste e fushës, ti që je profesioniste e fushës, do më thuash, ku orientojme më shumë ne si krijues, ose ju si krijues, më sakt. Pra çfarë trendi përpiqemi të zgjedhim, ose si është ky zhvillim i kostumeve dhe skenografisë ndër vitet jemi më lindor në shkollë, më perëndimor. Mendoj që zakonisht fryma ose frymëzimi i jon është më së shumti nga pjesa e Evropës, pa diskutim. Nuk po them Amerika, ka pasur sitcom-e të cilat i referoheshin qoftë për kostume, qoftë për skenografi, disa sitcom-eve të amerikane, por përgjithsisht ne jemi shumë afër dhe shumë të lidhur me Evropën. Edhe perceptojmë shumë thjesht këtë lloj stili. Dhe është ai që na shoqëron ditë të sotme. Nëse flasim për serialet që ne kemi hasur kohët e fundit kanë qenë pjesë të gjithë me tema sociale dhe të kohës që ne jetojmë realisht. Kështu që detyrimisht jemi të detyruar, si më thënë, të kemi këtë lloj fryme gjithashtu. Nuk po them për frymë lindore as pak, sepse nuk e kemi shumë realisht për ta, nuk e kemi shumë afër vetes realisht ndërkohë. Jam definitivisht e bindur për pjesën europiane. Në Itali ne kemi referencë shumë të mirë ose po themi kulturën gjermane shumë pak, por shumë pak, vetëm tek pjesa dimrore, po themi më saktë. Mm-hmm. Por që definitivisht europiane. Çfarë bën një kostum në një farë mënyre të aksesueshëm në momentin e parë nga publiku? Që aktori të ti shkojë dhe të jetë sa më shumë vetvetja ai kur e vesh. Është shumë e rëndësishme për ne bëjmë shumë prova përpara se të shkojmë në xhirime me kostumin që rreth para aktorit ndihet shumë mirë dhe kostumi mos jetë diçka e cila është përgatitur enkas për të, por të ngjajë si diçka që është i menduar nga një njeri normal i përditshëm siç do bënim ne çdo mëngjes në me veten tonë. Pra sa më i thjeshtë jetë kostumi, kjo ka qenë një shprehje shumë e madhe e Gjergjit. Nëse të shoh dhe më thot dikush që kostumet ishin shumë bukur, Stella, mbaj mend çfarë do të bëj, sepse nuk duhet të jetë e tillë. Pra kostumet duhet të vinë aq natyrshëm te publiku dhe duhet të vinë në mënyrë shumë natyrale dhe aty kuptohet edhe duket edhe më mirë puna e një kostumografi. Publiku i thjesht dhe me të drejtë ndoshta nuk i kupton këto, në thonjë sa filozofira tona, po për ne që jemi persona të fushës si unë që kam marruar aktrim regji dhe Stella po ashtu në skenografi kostumografi, duhet të kuptoni që si skena, po kostumin vetvete ka shumë shpirt për ne që ushtrojmë këtë profesion. Edhe unë e besoj këtë që kjo është për ju në fakt, për të kuptuar suksesin apo dashurinë që mund të keni me rolet në një farë mënyre që jeni të lidhur në X film, në X serial, s'ka rëndësi. Mendoj që dhe kostumi ka të bëj shumë. Mendoj që edhe aktori po dhe kostumi, pra është një marrëdhënie që ti nuk e ndan dot në një farë mënyre. Prandaj dhe ne krijojmë gjithmonë një marrëdhënie të afërt edhe me aktorët, është shumë e rëndësishme. Unë takimet e para që bëj për të biseduar për kostum, mbas regjist është aktori pa diskutim, ulemi bisedojmë dhe në radhë parë pyes çfarë ka dëshirë dhe ai vetë të jetë i lirë të shprehë opinionin e tij. Sepse kështu bëhet puna më e bukur dhe bëhet më organike. Është shumë e rëndësishme se nëse ai nuk ma vesh mirë atë kostum dhe nuk do ndihesh mirë, puna ime do të ishte pikërisht pra. E pa dalën dukur. Po mendoj dhe roli nuk do jetë zbërthyer si duhet, si më thënë në farë mënyrë. Po, e vërtetë se është zinxhir. Më ndodh shpesh që sër dal në rrugë më thrasin emrin e personazhit dhe ka rastisur që edhe kur kemi nisur punën për serialin Snob, personazhi kishte pothuajse stil të ngjashëm me stilin tim të përditshëm. Në veshje edhe në look. Kështu që mendoj që edhe kjo është një ndihmë shumë e madhe për aktorin. Shumë e rëndësishme se ti je tamam në
pjesën tënde, si më thoni, në llojin tënde dhe shumë e thjesht për ty ta transmetosh ato që duhet t'i japësh rolit. Të të pyes pak se unë më pëlqen shpesh të bëj policin e mirë dhe policin e keq. Çfarë më ngon kostumografisë, skenografisë apo DOP-së këtu në Shqipëri? Mendoj që nuk ka asgjë që më ngon këtyre personave të cilët punojnë realisht në këtë lloj fushash, por do doja shumë që të kishte pak më shumë vëmendje, por edhe nga ana, po themi, produksionit ose nga ana e pasjes më shumë mundësi, por njëkohësisht edhe më shumë liri për vepruar. Mm-hmm. Domethënë, jo kolektivet bëjnë realisht punë shumë të mirë, por ne shpeshherë ndrydhen ose, si më thën, e lë diçka pa shprehur nga vetja pikërisht sepse i kushtozuar nga shumë faktorë tjerë. Që normalisht kjo shkon zinxhirse dhe producenti kush është ai që do donte të kishte një prodhim shumë të mirë, por pjesa e buxheteve, po themi, në Shqipëri është pak e limituar dhe shpesh herë, domethënë, hasemi përpara pengesave, por nuk dua ta bëj justifikim të gjë. Ka realisht, domethënë, mendojnë që mbi këtë është fryma e bashkëpunimit në grup. Sepse nëse ka një bashkëpunim shumë mirë midis regjisorit edhe gjithë stafit të tij mm-hmm. apo të gjithë neve kolegëve, sigurisht që një punë është e pa shmangshme të dalë mirë. Tregosh i vogël. Okej. Okay. Dëshira për të bërë art shumë e madhe. Edhe sigurisht, jo vetëm akademia, por edhe kurse private etj. Prodhojnë shumë njerëz të talentuar. Përfshi këtu aktor, regjisor, muzikant, kostumograf, skenograf etj. Po për një person, djalë apo vajzë, që është në moshë të re, që ndoshta sapo ka nisur këtë rrugë tim, apo është ende duke studiuar, cili është një shill që do t'i thoje dhe sa e lehtë është të gjesh drejt pune këtu në Shqipëri? Mendoj që të gjithë neve vuajmë për persona të aftë, për të pasur grupet tona ose asistentët, që skenografët, kostumografët që janë repartet edhe grimierët, që janë repartet që duan më shumë staf. Këshilla ime për ta do të ishte që vetëm të punonin, por unë e di sa e rëndësishme është pjesa ekonomike dhe nuk dua as pak të them që të punoni dhe pa lek për të mundeni, por duke marrë referencë veten time që kam realisht vrapuar shumë dhe jam përpjekur shumë të punoj, vetëm të punoj. Mm-hmm. Do të thonë kudo, i ngjitesha kostumografëve dhe personave të cilët mund të më jepnin punë nga mbrapa dhe punoja dhe tregoja veten. Jam e sigurt që kur ti tregon veten, ajo pagesa që mbasë do ta marrë shumë të mirë në fillim do të bëhet shumë shumë më e mirë më mbrapa dhe do vinë vitet që do gëzosh realisht karrierën tënde dhe gjithë arritjen ose lodhen që ti ke hasur. Prandaj do doja thjesht pak më të qetë ose më humile ose më të përulur, po themi, drejt punës. Ta duan vërtet shumë këtë punë, se është një punë shumë e vështirë, sado të jetë pagesa për këtë punë, nëse ti realisht nuk e do, është totalisht e pamundur që ta përballosh. Duhet mbytse kam përshtypjen. Po xhirime 12 orë në shi, në borë, në preshër, përgjatë një muaji, realisht janë edhe një sfidë fizike më tepër sesa psikologjike, pastaj edhe gjithë rëndesa dhe gjithë puna e lodhshme. Prandaj them që duhet realisht ta duan dhe duhet vrapojnë sa më shumë dhe të punojnë sa më shumë. Kudo që të kenë mundësi, nga gjërat më të vogla dhe më ordinere, sepse ai që është i duhuri dhe i voliçëm për atë punë do bjerë në sy se s'bën. Ne mezi po presim për këtë. E morët mesazhin. Ne mezi po presim. Dhe realisht, por e vërtet që për çdo person që le të themi futet fushës së artit, është shumë e vështirë. Ket... Unë e di dhe pranoj vetë që është shumë e vështirë, por me durim unë jam e sigurt që ai që është i aftë do dalin pa anë diskutohet fare. Në fakt edhe unë këtë mendim ndaj, me thënë të drejtën, se jemi dy termi artist nuk më pëlqen mua, po dy fusha në hall. Dy dy fusha në hall, fantastike. Cili është xhirimi apo filmi apo reklama më impenjative që të ka lodhur edhe pse jo, qofshin këto kushtet atmosferike, orët e punës, ndoshta mos koordinimi, ai bllokimi, se të gjithë kemi një pikë bllokimi, kam përshtypjen në krimtari, apo. Po, edhe është e bukur se bëhet argëtuese pastaj edhe për gjithë stafin. Mendoj që filma nuk e di, nuk kur i mbaron filmin të gjithë duken të lodhshëm, por pastaj kur ti je shef, thua më pse për kaq se një muaj ishte s'ka problem edhe si më thonë kalon, ka pasur realisht filma realisht shumë të vështirë nga kushtet atmosferike, mbaj mend për shembull tek Byxresha e Betuar me regjisor Laura Bisperin. Ne shkuam me mungë të shkurtra në Valbon dhe u kthyem me xhupa, na kapi bora, iku korrenti, ngelëm atje shumë gjatë, pa ngrohje, pa asgjë. Por pastaj harrohen të gjitha pa diskutim. Kurse nga spotet, realisht spoti është pak më, po themi, më i vështirë sepse çdo gjë duhet të përmbledhet në një ose dy ditë. Mm-hmm. Dhe duhet gjithçka të shkojë perfekt për hir të natyrës, të kohës, gjithçka duhet të jetë realisht perfekte. Dhe mbaj mend tek spoti i fundit me Digitalbin, me Genzenelain, fushata e dhjetorit, ka qenë realisht sfiduese sepse temperaturat ishin minus 4, minus 5 edhe kemi xhiruar përgjatë gjithë natës. Duhet bënim gati një set dekor shumë të madh përgjatë gjithë rrugicës së Korçës, edhe ka qenë sfiduese, por
dëshira e madhe dhe realisht grupin e kemi shumë të mirë, ka qenë shumë bashkëpunuese dhe Genti vet dhe u bë shumë e thjesht, po ngeli si më thon në ato pikët e argëtimit pastaj, që s'kisha asnjë çfarë bënte, por realisht po ngrinim. Ka qenë pak më impenjative si më thon, por shumë e bukur në vetvete se thash këto lodhet pastaj mbahen mend dhe kthehen Barceloneta me grupin. Histori pikërisht e vërtet. Stella, faleminderit shumë për prezencën dhe energjinë tënde super pozitive këtu. Unë ndjeva live, ju do ndjeni nga transmetimi në YouTube, absolutisht po, se nga transmetimi on air. Çfarë projekte ke së shpejti? Së shpejti neve po përgatitemi prapë për spotet e reja me Albin bashkë me kusin e Big Brotherit. Pra me Ilirin apo jo? Po, me Ilirin. Kemi ambasadorin e ri të brandit dhe filmat pasaj kemi do nisim së shpejti serialin Hot. Kemi dhe një projekt tjetër shumë të rëndësishëm në shtator, cili është një film i një regjisori të ri, cili besoj që do bëj rrugë shumë të mirë. Sa i përket spotit me Ilirin, a mund ta zbulosh diçka? Nuk e di, ndonjë jo storyboard, po nuk e di, ndonjë skenë, ndonjë kostum, çfarë është menduar? Top secret, jam direkt për në mbledhje tani dhe top secret. Nuk e zbulon, mor, nuk e zbulon. Mirë, vjen tani. Okej, okej, të paktën kemi një datë. Galloway Girl nga Ed Sheeran vjen tani. Do të rikthehemi edhe një 2 minuta pas Ed Sheeranit, se kam e dy porosit vogli. Live from Tirana.